Rocket Royale. Orsi Fortnite Covilla. Questo morca l'osso. Ai da. Solo ma vittoria. Ai da. Edhe pas me dvejta janë. Në që ato pas me dvejta duhet mu përlo për me morë një viktori. Kërkus janë.
Warte mal, hoch, du Bahnfisch. Ce veți prima ai altingă vă o să mură. Tot minuta alea njerësko. Hajde edhe 4 veta edhe 3. Jo edhe dim dhe kutë se që ki shumë. Po me pos njës. Njërë më zhvet një hitë se në shokat bërë të këtëri.
ai mi tani në sojnë. Qa, që da jam të bo vilt? Po, së në bo. Po, si drajë të po. Minha, o que eu estou aqui, está? Onde está? Drop! Deus, o que é drop? Deus, o que é drop? Deus, o que é drop? Так же ты их махаешь, ты сам лев. Viktori morën njerë, që kjo vit ke videoja, shumë të gjithë ka ku, që kjo ke videoja, sa ma shumë like, sa ma shumë subscribe, edhe...